kush e ka zhgënyer nga banorët. Antonela flet nga Dubai. Ja kush meriton të jetë fitues I 100.000 euro. Antonela Berisha nuk ka mundur të jetë pjesë e fan klubit këtë të diel, pasi aktualisht ndodhet në Dubai. Në një lidhje telefonike ajo ka treguar se nuk është zhgënyer. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga askush, sepse nuk ka pritur nga askush që t'i thoshte fjalë të mira. Realisht nuk kam pas në I pritshmëri nga dikush që të më zhgënjente. E kam shijuar pafund eksperiencën në Big Brother, nuk kam pritur nga askush dhe kam pasur një eksperiencë super të bukur. Kush e meriton të jetë fituesi 100.000 eurove si pas saj? Të doja shumë që në finale të ishte Sabiani, në finale do t'jetë Iliri, Donaldi, Ariola dhe Angel. Dë doja që ta fiton dhe Donaldi, sepse publiku e ka parë në shumë demisione. Mendoj që e meriton a I është më reali nga të gjithë, aty brënda është prehur Antonela. Thank you.